kemi nisur punimet në një segment të ri rrugor, në një objekt tjetër, në njësinë administrative Guri, ndodhemi në Juban dhe kemi filluar të punojmë një ndër rrugët kryesore të fshatit Juban, një infrastrukturë e mungur prej vitesh, gjë që të cilën e bëjmë të mundur këtë vit, në vitin 2020, me fondet e banorëve të Shkodrës. Duhet të them të banorëve të Shkodrës e insistoj këtë, sepse gjithë investimi realizohet në saj të kontributeve që të gjithë banorët e Shkodrës realizojnë në taksat dhe tarifat vendore, duke bëhet mundur që ne t'i përdori me eficiencë dhe të ndërtojmë aty ku me të vërtet ka më shumë nevoj. Një nër prioritetet e njësis Guri ka qënë pikrisht rruga Juban Vukatanë Guri Kuq. Por realizojmë lotin e parë, pra pjesën e parë të rrugës, 750 meter linear, e cila përfshin të gjitha punimet e rekonstruksionit dhe të gërmimit, të shtresave, të tashmë të asfaltit, dhe do të vijojmë që ta përfundojmë atë me sinjalistikën e domosdoshme. Parashikojmë që në vitin që vjen të vijojmë fazën e dytë. Kjo është një metodologji pune që ne kemi përdorur edhe për rrugën e Ragamit dhe të Sheldis, dhe duke ecur me ritmin hap pas hapi, ne të bëjmë të mundur që në një rrugë që është rreth 1.7 km të mund të realizojmë të gjithën. Kjo rrugë kalon përmes fshatit Juban, i shërben të gjithë banorëve të kësaj zone, por njëkohësisht shërben edhe gati si një formë të junazit për lidhur me fshatrat e tjerë, me Vukatanën, por edhe shkon deri nga Njoll kur bëhet fjalë për aksin tjetër që ne do të ndërtojmë përsëri në këtë zonë. Është shumë e rëndësishme që ne të vijojmë investimet. I rëndësishëm është edhe kontributi i banorëve tanë. Dua të falenderoj të gjithë banorët për durimin, por mbi të gjitha për kontributin që kanë dhënë. Kam kryetaren e fshatit këtu të fshatit Juban, por njëkohësisht edhe administratën vendore, e cila ka insistuar që kjo të jetë një prioritet të cilën ne përmbushim sot. Do të vazhdojmë investimet, shembulli që po jep Shkodra, Guri, çdo njësi administrative është ajo e kapacitetit për të qeverisur me njerëzit. Dhe ne bëjmë të mundur që në saj të një vendimarrje me njerëzit, në saj të kontributit dhe menaxhimit mirë të taksave vendore, me transparencë, me rregull, duke supervizuar dhe kontrolluar gjithçka që ndodh në territor dhe si zbatohet, të mund të realizojmë investime shumë të rëndësishme dhe investime në cilësinë e duhur. Prandaj rruga është me rëndësi sepse ndihmon jo vetëm aksesin për të gjithë fermerët, por ndihmon edhe për një zonë që në fakt kush ka ardhur nuk ka mundur të shkel për shkak të ujit, pamundësisë për të kaluar, gropave dhe infrastruktura sikurse e shihni, kjo që po ndërtojmë ne është e një standardi shumë të mirë dhe mbi të gjitha do t'i ofrojë aksesin e mundësitë e reja për të punuar dhe të tregtuar sidomos fermerëve dhe banorëve në fshatin Juban e përtej duke ju kthyer tashmë zonës urbane të Shkodrës, sepse kjo nuk mund të quhej rrugë, por vetë se një zonë e cila në fakt po shpopullohej dhe nuk ishte mundësi që të shfrytëzonte atë që ishte domosdoshme, aksesi rrugor.